Muri Kinez. Muri Mathi Kinës është një seri fortifikimesh prej guri dhe prej balte në veri të Kinës, i ndërtuar fillimisht për të mbrojtur kufit verior të perandorisë kineze kundër ndërhyrjeve nga grupe të ndryshme nomade. Disa mure kanë që ndërtuar që nga shekulli i 5, që janë përmendur së bashku si muri i madh, i cili është rindërtuar dhe mirëmbajtur nga shekulli i 5 para Krishtit deri në shekullin e 16. Afërsisht ky mur është i gjatë 8000 km. Muri i madh i Kinës është një nga monumentet më të vjetra arkitekturore në Kinë, gjithashtu është një simbol i fuqisë së civilizimit kinez. Muri i madh kinez bën pjesë në 7 mrekullitë e reja të botës. Besoj keni të dëgjuar për murin e madh kinez. Ky mur shtrihet nga gjiri Liaodong në verilindje të Pekinit dhe përmes Kinës veriore deri në shkretëtirën e Gobit. Gjatë ndërtimit të këtij muri, pati vështirësi shumë të mëdha, pasi problemi kryesor ishte mungesa e infrastrukturës së përshtatshme për ndërtim, nuk kishte rrugë, nuk kishte sasi të përshtatshme ujë dhe ushqimi për gjithë njerëzit që ishin përfshirë në ndërtimin e këtij muri, ishin afërsisht 300.000 njerëz, ndërsa numri i përgjithshëm i ndërtuesve gjatë viteve, sipas vlerësimeve, ka qenë gati 2 milion. Në ndërtimin e murit të madh kinez u përfshin sklevërit, kushtarët dhe fshatarët. Por si rezultati epidemive dhe punës së tepërt, të paktën 10 mijëra njerëz humbën jetën e tyre. Asnjë krijim i vetëm i duarve të njeriu nuk mund të krahasohet me murin e madh kinez. Ndërtesa arkitekturore dhe fortifikimi është shumë madhështor dhe është ndërtesa më e gjatë në planet, pra mbi 8000 km. Muri nuk është thjesht mbreslënës, ju po e shikoni edhe vetë, por është mahnitës. Është një punë titanike investuar në të dhe për masat e tij të tepruara. Me të vërtet mund të themi që mund të ishte vetëm vepër e kinezëve. Jo vetëm se kinezët janë të shumtë në numër, por dhe janë shumë punëtorë. Një pjesë e mirë e kinezëve e lidhin historinë e tyre me murin e madh kinez, sepse ky mur është ndërtuar nga gjenerata dhe dinasti të ndryshme. Dhe pothuaj se të gjitha luftrat e vendit janë disi të lidhura me murin e madh kinez. Pra kjo vepër madhështore vërtet ka dashur një punë shumë të madhe për të ndërtuar, ka pas shumë sakrifica, humbje të jetëve të njerëzve, por gjithsesi mbetet një nga kryeveprat botërore. Dhe jo më kot, pra është ndër 7 mrekullitë e botës. Për këtë fakt, ky mur sot vizitohet nga mijëra turistë që vijnë nga gjithë bota. Shikojeni dhe vetë, është vërtet madhështore, gjigande, ndërtesa më e gjatë në planetin Tokë. Faleminderit për vëmendjen tuaj, ju uroj një ditë sa më të mbarë.